Alban Xhelili është kandidat për deputet i Partisë Socialiste në zgjedhjet e përgjithshme të 25 prillit. I renditur i dyti në listën e qarkut të Durrësit, në një intervistë për Adrianet, ai flet mbi ecurinë e kësaj fushate ndryshe, të kushtëzuar nga masat kufizuese si pasojë COVID-19, duke shpjeguar edhe arsyet pse bashkëqytetarët dhe jo vetëm duhet t'ia besojnë votën të majtëve në këtë garë. A ka rezervuar emërimin për kandidaturën tuaj? Me zëtyrën të dëshmën të dini, përveç faktit që ju keni vite që kontribuoni në programin e Partisë Socialiste, në këtë fushatë zgjedhore është e parë që shfaqni si kandidat për deputet. Si ka jetë një fushatë, si janë takimet me bashkëqytetarët, a ka një ndërshqetësime, a ka kënaqësi, a ka kënaqësi? Tani, është kënaqësi e para të jap një intervistë për televizionin tuaj. Së dyti, pa diskutim që kjo ka qenë një eksperiencë e re për mua dhe deri më sot e vlerësoj tepër pozitive. Takimet me bashkëqytetarët e mi kanë qenë entuziaste, gjë e cila më ka bërë të ndjem dhe i vlerësuar dhe të ndjem veten mirë në këtë pozicion që ndodhem. Pa diskutim, askush nga ne nuk pretendon që njerëzit cilët unë takoj për ditë t'jenë plotësisht tërësisht të kënaqur. Pa diskutim që ka edhe në një pakënaqësi, por opinioni lidhur me qeverisjen socialiste është më tepër se sa pozitiv. Kjo më ka bërë që t'jem dhe më aktiv gjatë fushatës, ti dëgjoj qytetarët, dëgjoj opinionet e tyre, dhe pse jo të kem dhe unë reagimet e mia në raport me pretendimet e tyre që gjithmonë pretendimet janë të drejta, pavarësisht nëse janë të zgjidhshme ose jo. Si është objektivi juaj në këtë zgjedhje, po kemi parasysh që objektivi i skuadrës fituese, siç e ka përcaktuar vetë kryeministri, është fitojë 8 mandatet. Atëherë tani pak nga fundi, kjo është skuadra fituese pa diskutim. Dhe përsa i përket objektivit tim, edhe nga sektorin nga i cili unë vi, qëllimi është që unë të digjoj dhe t'i tregoj njerëzve lidhur me efektet pozitive të gjithë reformave financiare dhe fiskale që kanë ndodhur dhe që do të ndodhin në Shqipëri, të digjoj opinionet e tyre, propozimet e tyre, pse jo edhe në një kundërshti që ata mund të kenë, dhe pastaj të bëjtë gjykimin tim dhe të arrinë në një konkluzion dhe të përpiqem maksimalisht që ta përmirësoj këtë situatë fiskale. Edhe pse unë mendoj që ne aktualisht jemi në momentin më të mirë përsa i përket taksimit në gjithë historinë që nga vitin 91 deri sot. Atëherë, duke marrë shkase edhe nga të gjithë projektet e realizuara dhe investimet e kryera gjatë dy mandateve të qeverisjes socialiste, siç mund të përmend investimet në rrugë, të gjithë sheshet që ne i shikojmë për ditë që janë të, po themi, të ndryshuara tërësisht pozitivisht, investimet në ndriçim, por dhe investimet, pra këto janë investimet cilat tashmë janë përfunduar, si që janë dhe një pjesë e mirë e shkollave që janë në rindërtuar si rezultati dëmeve që patën nga tërmeti. Por duke parë dhe investimet që janë aktualisht në punë e sipër, por dhe ato që do të nisin, dhe këtu mund të përmend ekoparkun, që është një investim për komunitetin më tepër se çdo lloj investimi tjetër për sa i përket anës kulturore dhe argëtuese të gjithë familjeve dorsake. Gjithashtu do të përmend edhe pjesën e në spital, po ndërtohet një qytet i ri ose një mini qytet i ri
i cili do të ketë infrastrukturën e një qyteti modern, ku si që dim, atje po ndërtohen banesa për të dëmtuarit nga tërmeti, duke patur parasysh të tëra këto investime nuk mund të gjykoj përveç se tepër pozitive. Do të themi ne, a janë të mjaftueshme këto, ose a kemi arritur ne që të japim një opinion që zhvillimi ekonomik i Durrësit ka arritur maksimumin. Jo, është të pamundur, se kjo është arsyeja për cilin ne po kërkojmë një mandat të tretë. Që me projektet që ne kemi për Durrësin, dhe këtu duhet përmend investimin strategjik që aktualisht po përflitet në gjithë Shqipërinë, siç është porti turistik, dhe porti turistik në mënyrë indirekte do të sjellë dhe investimin e portit tregtar i cili do të jetë në zonën e Porto Romanës. Të gjitha këto investime ta diskutim që do të ndryshojnë Durrësit jo vetëm pamjen, por do të jenë një burim të ardhurash për qytetin dhe do ta shndërrojnë në një nga qytetet me zhvillim më të madh në këtë katërvjeçar të qeverisjes tonë. Listën e qarku të Durrësit është rëndikëtur i deti për ministri i vëndin, pasisht edhe kryesocialisti. Në këndështrimin tuaj, kjo është një sigurim më shumë për kandidatë për deputet, apo është një përgjithësi më shumë? Unë nuk do t'a përkufizoja as siguri, as garanci, unë do t'a shikoja si një mundësi të parën dhe të vetmen që qyteti i Durrësit dhe qytetarët i Durrësit kanë për ta shndërruar qytetin e tyre. Këtu mjafton ne t'i hedhim një sy dhe të shikojmë ndryshimet rrënjësore që ka pësuar qyteti i Vlorës dhe do ta kuptojmë që edhe në mënyrë të pavetishme njeriu përqendron energjitë pozitive atje ku është me mendje. Pa diskutim që kryeministri është kryeministri i gjithë shqiptarëve, por duke patur parasysh edhe investimet që priten të ndodhin në Durrës, vëmendja kryesore e tij do të jetë Durrësi. Ju sigurisht do të përmendni shumë arsye për pjesën pse duhet të votohet Partia Socialiste në këtë zgjedhje. Po, vetëm një zgjedhje ne të thjeshtë. Duke qenë renditur i dytë, cilat janë dy nga arsyet kryesore pse në 25 prill qytetarët e Durrësit dhe jo vetëm në bashkë Shqipërisë duhet të japin votën Partisë Socialiste? Sepse banorët e Durrësit duhet t'ja japin votën Partisë Socialiste, mjafton të dëgjojmë pak gjithë përgjigjet që unë kam dhënë gjatë kësaj interviste dhe përgjigjen e kësaj pyetje e gjejmë brenda. Gjithsesi unë mund të them, mund të shtoj dhe diçka tjetër. Ne po flasim për dy drejtime që shkojnë në kaje të ndryshme. Pra, ne jemi me një aktualitet taksimi, po flasë për taksimin, shumë pozitiv, ose një taksim zero për biznesin e vogël, kur nga krau tjetër flitet për një taksim sa do që tjetë, në qëfar do lloj niveli që mund tjetë, gjithmonë zeroja është me vogël se çdo lloj shifre. Pra, ne po i themi pjesës më të madhe, pra në 110.000 bizneseve të vogla, po i themi që, shiko, ju nuk do të pagoni asë një lek, dhe aty janë të punësuar dhe 152.000, 155.000 të punësuar. Po i themi asë një lek, nga krau tjetër po i thohet që, shiko, ju do të pagoni diçka. Vetë qytetarë duhet të bëjnë të zgjedhje. Dhe unë edhe në përtakime, kam qenë i mendimit që qytetarët nuk duhet bëjnë zgjedhje primare, parimore, duhet bëjnë dhe zgjedhje ekonomike. Pra, dhe midis dy modeleve nuk ka të krahasuar. Gjithashtu ne po themi që nga 1 janari i vitit 2022 paga
e pataksueshme do të jetë 40.000 lekë të reja. Dhe një pagë e pataksueshme 40.000 lekë të reja ka një efekt tek gati 65% e të punësuarve si në sektorin publik dhe atë privat. Pasi, po thuaj se 65% e të punësuarve janë tek fasha nga 30.000 në 40.000 lekë. Dhe po të filloj të rendis të gjithë elementët përsa i përket taksimit, dhe të shikoni që nuk ka të krahasuar taks progresive apo takse shesht. Tani po kaloj pak dhe tek pjesa e profesionit tim. Takse shesht. Takse shesht është ajo taksa e cila na laca dëme edhe më të këqija se sa ky tërmeti që kalua. Pra, na la një borxh publik shumë të madh, për cilin u detyruam që dalim në përtrejtje financiare dhe të marim borxh. Pra, ne na ndodhi që të merrnim borxh për të larë borxhe. Kurse taksa progresive është një taksë e drejtë, pra që jep një vlerësim të drejtë në lidhje me taksimin. Pra, ata të cilët fitojnë më pak, taksohen më pak. Ata të cilët fitojnë më shumë, taksohen më shumë. Dhe këtu ka dhe një kontradikt midis asaj që thuhet nga krau opozitar dhe neve. Ata na thonë shpesh që jo ju jeni të lidhur mbështesë një oligarkët, e kanë thonë dhe në një takim ku unë ka marrë pjesë, dhe unë realisht nuk e kuptoja se ç'lidhje kisha unë me oligarkët, por ne, ata që quhen oligarkë sipas krahut opozitar, do t'i taksojmë me 15%, do vazhdojmë t'i taksojmë me të njëjtin nivel. Opozita thot 9%. Tani, çdo njeri mund të bëj një analizë dhe të thot, ore, kush po i takson më shumë? Dhe kush po i përkra, ai që i takson më shumë, apo ai që i takson më pak? Gjitha këto janë përgjigja pse qytetarët e Durrësit duhet votojnë Partinë Socialiste. Unë jurojë sukses dhe të ndërprerje. Ju faleminderit dhe juve.